Të nderuar shikues, ky është ditari orës 13 dhe në minutat në vijim do të ndiqni. Përfundon samiti Bërdo-Briunit, liderët e Ballkanit mblidhen në Tiranë me fokus perspektivën europiane. Pritet konferenca përmbyllëse, presidentit Meta, presidenti i Kosovës Thaçi dhe i Serbisë Vučić e rinisin takimin me shtrëngim duarsh. Askush nuk mund të cënoj procesin zgjedhor, tha ministri Leshaj. Ai paralajmëroi se policia në zbatim të ligjit do të ketë mision mbarvajtjen e zgjedhjeve të qershorit. Nga qarku i Korçës, deputeti të cilit është Klevis Balliu, kreu demokrat Lulzim Basha, tha se qeveria e ririndjes po e mban në arrest politik. Gjykata pritet të japë sot masën e sigurisë. Të nderuar shikues, ju përshëndes, por i takohemi sërish drejt për drejt me Ditari në orës 13 këtu në A2 CNN. Në minutat në vijim do të keni mundësi të informoheni edhe për të tjera tematika si këto. Dënime shumë vjeçare për puçistët në Maltëzi. Gjykata e lartë e Podgoricës shpalli vendimin për 14 personat që tentuan të rrëzonin në mënyrë të dhunshme qeverinë e Milo Đukanović në 2016. Dënimet më të rënda u dhanë për 2 agentë të inteligjencës ruse. Korea e Veriut vijon me presionet ndaj Shteteve të Bashkuara për lehtësime ekonomike. 2 raketa me rrezë të shkurtër veprimi u hodhën nga një bazë në perëndim të kryeqytetit Penjan në drejtim të lindjes. Moska ndërkaq tregon armët e reja në një paradë madhështore në sheshin e Kuq. Liverpooli do të luajë kundër Tottenham në finalin e Champions League për vitin 2019. Në gjysmëfinalin e kthimit të luajtur në Amsterdam, britanikët realizuan një përmbysje të pabesueshme përballë Ajaxit me rezultatin 3-2. Është mbledhur sot në Tiranë samiti i Bërdo-Briunit. Presidentët e vendeve të rajonit antar ose jo në Bashkimin Evropian mblodhën në mikpritjen e presidentit Ilir Meta. Dialogu mes Kosovës dhe Serbisë u nxit mes palëve, ndonse tani është në pikën e tij më të dobët. I pranishëm ishte edhe zëvendës presidentja e Komisionit Evropian Federica Mogherini, e cila gjithashtu asistoi edhe në një shtrëngim tjetër duarsh mes Thaçit dhe Vučić, tashmë në kryeqytetin shqiptar. Pas samitit, presidentët Meta dhe presidenti i Slovenisë Dajo Kroatës si dhe Polonisë mbajtën dhe një konferencë për median. Organizimi pikërisht sot në ditën e Europës i këtij samiti është gjithashtu një mesazh i përbashkët për orientimin e qartë europian dhe euroatlantik të vendeve të rajonit tonë. Theksuam nevojën për nxitjen dhe intensifikimin e bashkëpunimit rajonal, duke u fokusuar në domosdoshmërinë e zgjidhjeve të çështjeve të mbetur pezull mes vendeve të rajonit. Po kështu nënvizuam rëndësinë e forcimit të këtij bashkëpunimi me qëllim krijimin e një hapësire ekonomike atraktive për investimet, sidomos nga vendet e Bashkimit Evropian. Konkluzionet e këtij samiti evidentuan ecurinë pozitive të rajonit e në mënyrë të veçantë arritjen e jashtëzakonshme të marrëveshjes së Prespës dhe tashmë rrugën mjaft suksesshme të Maqedonisë së Veriut drejt antarësimit NATO, por edhe drejt të çeljes negociatave me Bashkimin Evropian. U nënvizua angazhim përbashkët për të forcuar më tej dialogun dhe procesin e pajtimit në rajon, bazuar në të vërtetën, besimin dhe zbatimin e gjitha marrëveshjeve të arritura deri tani nga palët. Të gjithë do të donim që dhe dialogu Serbi-Kosovë të kishte përfunduar dje, jo sot dhe as nesër. Por e thash edhe aty në rast se do kishin ndodhur të dyja proceset me njëherë, dikush dhe mund të na ngatronte dhe mendonte që ishim në Benelux dhe nuk ishim në këtë rajon të Europës që ka qenë me një të kaluar mjaft të vështirë, jo më shumë se 20 vite më parë.
Samitin e 7 Bërdobriunit që kësaj radhe i takoi kryeqytetit shqiptar Tiranës se ishte vendi mikpritës, si dhe presidentit e Republikës Ilir Meta t'i priste homologët e vendeve të tjera të rajonit, e ka ndjekur reporterja CNN Klementina Sengollari, e cila në këto momente do të fokusohet në mesazhet kryesore dhe pikat më të rëndësishme të cilat u komunikuan pas këtij samiti. Po Klementina. Po Alba, të tre presidentët, ai Polak që ishte i ftuari i nderit, presidenti i Kroacisë dhe ai i Slovenisë, përçuan drejt Bashkimit Evropian mesazhin për të integruar në Union vendet e Ballkanit Perëndimor. Presidenti i Polonisë, Duda, tha se Bashkimi Evropian duhet të mbajë dyert e hapura për vendet e Ballkanit Perëndimor, natyrisht pasi ato të kenë plotësuar kushtet për të bërë anëtare të Unionit. Nga ana tjetër, presidentja e Kroacisë dërgoi një mesazh të fortë për vendet që aspirojnë të jenë pjesë e Unionit, veçanërisht për ato që janë kandidate për hapjen e negociatave, se për të kërcyer tango duhen 2 vet, çka do të thotë se sipas saj edhe vendet që janë aspirante duhet plotësojnë detyrat e tyre të shtëpisë. Ajo deklaroi gjithashtu se Bashkimi Evropian po krijon një vakum të rrezikshëm në Europën juglindore dhe nga ana tjetër i theksoi nevojën për të plotësuar të gjitha reformat, duke deklaruar se Kroacia do të mbështesë si Shqipërinë ashtu edhe Maqedoninë e Veriut në përparimin e tyre në rrugën integruese drejt Bashkimit Evropian. Ndërkohë Slovenia foli përmes natyrisht presidentit zotit Barut Pahor, i cili dërgoi një mesazh duke i kërkuar vendeve të Ballkanit Perëndimor të nxitojnë dhe të kapin ritmin, duke u referuar pikërisht të zgjedhjeve në Parlamentin Evropian. Ai tha se Komisioni Evropian nuk do të jetë më i njëjti pas këtyre zgjedhjeve, prandaj takon vendeve të Ballkanit Perëndimor që të ndërmarrin hapat e duhura për shkak se zgjerimi i mëtejshëm i Bashkimit Evropian nuk do të jetë në rendin e parë të ditës me këtë komision të ri, nënvizoi presidenti i Slovenisë. Natyrisht vëmendja sot shkoi edhe në deklaratat që pati fill pas sesionit të mbyllur të diskutimeve zoti Hashim Thaçi, presidenti i Kosovës, ku sikurse kishte informuar më herët aty CNN, Albaj edhe në takimin me dyert të mbyllura kishte folur për vijimin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, por sikurse raportuam kishte deklaruar se ky dialog duhet të jetë pa kushte. Këtë gjë zoti Thaçi e tha edhe përpara gazetarëve, të cilët natyrisht kishin interes të lartë për deklaratat e presidentit. Ai nënvizoi gjithashtu se do të ishte një ndëshkim mos heqja e vizave për qytetarët e Kosovës, e konsideroi si legjitime taksën e vendosur ndaj Serbisë dhe tha se ajo do të vijojë edhe më tutje. Ndërkohë ka lëshuar kritika të ashpra për sa i përket të samitit të Berlinit, duke thënë se ishte ndjer i tmerruar që pjesë e këtij procesi dhe i diskutimeve nuk ishin qenë edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. A2 CNN e pyeti zotin Thaçi edhe për komentet e bëra një ditë më parë nga zoti Haradinaj që flisnin për një komunikim, një takim mes zotit Thaçi, zotit Rama dhe zonjës Mogherini për ndryshimin e kufive, por zoti Thaçi foli për atë që konsideroi heqje tërësore të kufive mes Kosovës dhe Shqipërisë, dhe për këtë tha ai duhet të vijohet puna, duke nënvizuar gjithashtu se askush nuk duhet të trembet nga kjo apo nga deklaratat që lëshon presidenti i Serbisë apo ndonjë ignorant, siç tha zoti Thaçi. Megjithatë, komentet kryesore të tij i sjellim në vijim. A keni biseduar me zonjën Mogherini dhe me zotin Rama për ndryshimin e kufive, siç ka deklaruar një ditë më parë zoti Haradinaj? Unë kam diskutuar dje me kryeministrin e Shqipërisë zotin Rama, një bisedë shumë të hapur. Kemi diskutuar për mundësinë e heqjes së tërësishme të kufijit Kosovë-Serbi në një modeli evropian në umbrellën e vlerave euroatlantike. Askush nuk duhet i friksohet komunikimit dhe integrimit kombëtar dhe një lëvizje të një hapësire ku do që jetojnë shqiptarët pa kufi, pra në një lëvizje të lirë, gjithmonë duke përfshirë presheve dhe veçme janos me territorin e Republikës së Kosovës, ndërsa diçka të tillë në shprehje në çdo takim që e kemi, dhe askush nuk duhet i friksohet këtij pozicioni që e prezantojmë as reagimi i presidentit të Serbisë apo i Republikës së Serbisë apo ndonjë ignoranti. Çka ju tha zoti Vučić kur u taku të Shkodrës, do të thotë edhe është e vërtetë që ju keni refuzuar me pas duashtrëngim me këtë dodikon? Natyrisht ne jemi lider të vendeve, jemi president të vendeve përkatëse, do të sillemi edhe në respektim të etikës së
komunikimit, jemi përshëndetur si që janë përshëndetur secili me secilin, ndërsa sa i përket presidentit Dodik, unë që ditëm se si ai ka qenë këtu, kur është vizita ti e parë në një vend në një summit të tillë, po është në betën autoritet, në përgjithësinë e autoriteteve ftuese. Faleminderit. Ishte presidenti Thançi që gjithashtu lëshoi kritika për pjesëmarrjen e zotit Dodik në samitin e sotëm, por presidenti Ilir Meta tha se ishte pjesë e protokollit dhe se të ftuarit janë të përcaktuar përmes këtij protokolli. Samiti i radhës i Burdo Brionit pritet që të jetë në Sloveni në muajin nëntor të këtij viti dhe palët kanë rënë dakord që të ftuar nderi të kenë sekretarin e përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara. Klementina Cenkollari, unë të falenderoj që solle të gjitha informacionet dhe vijimësinë e takimeve dhe atyre çfarë ndodhen dhe u raportuan nga samiti i Burdo Brionit këtu në kryeqytet. Të falenderoj për të gjitha të rejat dhe zhvillimet natyrisht dhe deklaratat që përcolle në këtë panoram të plot nga samiti i Burdo Brionit. Ndërkohë, kryeministri i Kosovës vijon me sulmet e drejt për drejta ndaj zyrtares së lartë të Bashkimit Evropian Federica Mogherini. Shefi i qeverisë kosovare thotë se përfaqësuesja e lartë e Unionit nuk mund të drejtojë dialogun Kosovë-Serbi pasi mbështeti korrigjimin e kufive. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj vijon me sulme të ashpra ndaj përfaqësuesës së lartë të Bashkimit Evropian për politikë të jashtme Federica Mogherini. Shefi i qeverisë së Prishtinës theksoi se për shkak të mbështetjes së ndryshimit të kufive me Serbinë, ajo nuk mund të drejtojë më dialogun me Beogradin. Kancelarja Merkel dhe presidenti Macron ja kanë marrë procesin e përfaqësuesës lartë zonës Mogherini. Ajo në një moment ka propozuar që ky proces me u konsideru në kuadër të saj, por nuk e ka marrë aprovimin e kancelares edhe të presidentit Macron. Që do të thotë me këte pra dialogu çfarë ka ekzistuar në udhëheqjen e zonës Mogherini, nuk ekziston. Ai theksoi se nuk do të lejojë formimin e një republike serbe në Kosovë, siç është në Bosnjë e Hercegovinë. Haradinaj tha se një zhvillim i tillë do të rriste ndikimin rus në rajon. Nuk dojmë edhe një Dodik republik në Ballkan, se ajo do të ishte një kali trojës i Putinit në Ballkan. Një mundësi që Putini me vazhdu me rujt influencë në Kosovë ose në rajon. Në fund Haradinaj ju rikthye zhvillimeve në takimin e Berlinit dhe bëri të ditur se kryeministri Rama dhe presidenti Thaçi i kërkuan atij të pranojë pezullimin e taksës. Në vend të kësaj, ai tha se do të ishte më mirë që ata të kishin shkuar në Berlin me një qendrim të përbashkët, që dialogu me Serbinë nuk duhet të kushtëzohet. Kryeministri Rama dhe presidenti ta që realisht më kanë kërku mu që të kemë mirë kuptim. Ndërsa mediat serbe i kanë kushtuar vëmendje të veçantë vizitës së presidentit Aleksandr Vučić në Tiranë në kuadër të samitit të Burdo Brionit. Agjencia e lajmeve Tanjug shkruan se kreu i shtetit serb mbërriti në Tiranë në një situatë të tensionuar politike dhe se u prit nga protestat të organizuara nga lëvizja vetëvendosje e Albin Kurtit. Klima jo e qetë sipas Tanjugi detyrohet edhe deklaratës së presidentit Hashim Thaçi se ka folur me kryeministrin Edi Rama për unifikim të kufive të faktorit shqiptar, hapje të plotë të kufive mes Kosovës dhe Shqipërisë dhe përbashkimin e luginës së Preshevës. Shqipëria e përdorur në historinë e mini Schengenit simbolim, citon Telegraf, fjalët e presidentit serb lidhur me atë që e quan deklarata e rrezikshme e Thaçit. Ndërkaq mediat serbe publikojnë gjithashtu foto të takimit mes Vučić dhe antarit të presidentës së Bosnjë e Hercegovinës, Dodik, duke e cilësuar si një takim vllazëror. Në studion e Ditarit, për diskutuar për gjitha këto zhvillimet e aktualitetit dhe orëve të fundit, jemi rikthyer me ish ambasadorin e Shqipërisë në OKB, zotin Agim Nesho. Mirëdita dhe faleminderit që jeni sot këtu. Faleminderit ju. Zotin Nesho, dy zhvillime të rëndësishme në pak ditë për vendit e rajonit. Fillimisht kishim takimin informal të Berlinit, sot në kryeqytet pritëm Burdo Briuni, një samit i shtatë dhe po ashtu i rëndësishëm për vendit e Ballkanit. Çfarë përfiton Shqipëria në këtë rast, por edhe vendet e tjera të rajonit, të cilat së fundmi kanë qenë në një pozitë delikate dhe akute? Sigurisht ka një diferencë midis dy samiteve. Samiti i Berlinit ka një diferencë për arsye sepse ishte historik për vendimarrjen që ka të bëjë me të ardhmen e vendeve të Ballkanit, kurse samiti i zhvilluar në Tiranë është një samit i radhës, është një iniciativë krijuar nga Kroacia dhe Slovenia, dy presidentë e tyre,
dhe që nga 2013 në mënyrë të vazhdueshme në çdo vend pjesëmarrës në Ballkanin Perëndimor, duke përfshirë edhe 2 i datorët e këtyre, bëjnë një takim. Rëndësia e këtyre takimeve si iniciativa slovako-kroate është që të ulen tensionet, të ketë një bashkëbisedim të vazhdueshëm midis vendeve, liderave të tyre, të gjejnë atë që i bashkon dhe për një motiv të përbashkët që është integrimi evropian. Do me thënë, kjo iniciativë rajonale, po ta quajmë, ka rëndësinë për arsye sepse diskutojmë për problematikat kryesore të këtyre vendeve gjatë një viti dhe çohet përpara me atë kush janë pretendimet e vendeve ballkanike dhe çka kërkojnë nga Bashkimi Evropian. Nga ana tjetër, siç është nënvizuar si në samitin e Shkupit vitin e kaluar edhe në Tiranë, u tha nga drejtuesët e samitit që është një proces i duanshëm, integrimi është shumë i rëndësishëm, duhet të jetë një veprim nga vendet e Ballkanit Perëndimor që duhet të kenë parasysh të realizojnë të gjithë detyrat e shtëpisë, të plotësojnë ato kondita të nevojshme për vendet e tyre, të cilat bëjnë të mundur jo vetëm për afrimin e parametrave teknikë dhe standardeve që t'jenë në familjen europiane, por edhe të kushteve të demokracisë, stabilitetit, luftës kundër krimit organizuar dhe funksionimin e demokracisë. Në këtë kuptim, mendoj që të 2 samitet kanë shumë rëndësi. Ai ka një rëndësi që ka të bëjë me atë vizionin e madh që ka Europa, ku çfarë raporti do të krijojë me Ballkanin, dhe ky raport ka një vëmendje të shtuar për arsye sepse tashmë është të 2 shtyllat e Bashkimit Evropian, si Britania, si Berlini, ashtu edhe Parisi, të cilat janë fokusuar në këtë iniciativë. Në fakt, siç e thoni ju, ashtu duk se ishim përballjet dhe ulja e sotme në tavolinë pothuajse miqësore mes vendeve, duke përjashtuar këtu edhe konfrontimin mes zotit Vučić dhe zotit Thaçi, i cili nuk rastisht të jetë aq miqësor. Megjithatë, ajo që na bëri përshtypje duke sikur aspirata e përbashkët e vendeve të rajonit i bëri ata që të jenë më të drejtë për drejtë në këtë samit, sado formale të ishte agenda në raport me Bashkimin Evropian. Për shembull, presidenti sloven ndër të tjera tha se ndoshta pas zgjedhjeve në Parlamentin Evropian, procedura e zgjerimit do të jetë ndryshe, mund të marrë një kahje tjetër. Pra ishte një sinjal edhe nga zonja Kitarović, e cila e pasi shumë skeptike procesin e zgjerimit nga ana e Bashkimit Evropian dhe kursin e tolerancës që ata kanë me rajonin. Do të jetë efektive ndoshta ky lloj unisoni i zërave të tyre? Ka një problematikë dhe problematikën do ta sqarojnë rezultatet e zgjedhjeve të ardhshme për Parlamentin Evropian. Ka patur gjatë gjithë kësaj periudhe që Europa ka kaluar edhe krizën e saj, krizën ekzistenciale, si që quajnë analistët, si krizën e 2008-s të eros, ashtu edhe krizën për emigrantët dhe hyrjen e tyre në Europë. Të dyja këto kanë prodhuar një reagim politik, nacionalist, frym populiste, dhe Europa është trembur nga këto rryma që mund të prishin atë bashkëpunimin edhe midis vetë vendeve europiane dhe themelit të Bashkimit Evropian. Tani duke se gjërat janë te i kaluar, ka një frym shumë pozitive, duket që tendenca e Salvinit për të jetë një common sense Europe ka zbutur të gjithë veprimtarinë tepër populiste dhe nacionaliste sot në Europë, duke menduar që të ketë një formulë tjetër, jo kundër Bashkimit Evropian, por Europa të jetë pro interesave të popullit, duke përfshirë kjo që të ketë një strukturë më të organizuar në luftën për të siguruar kufit e Europës, për çështjet e sigurimit dhe arkitekturës së saj, ndaj rrezikut edhe tendencave të rritjes së influencës së fuqive të huaja, të jetë shumë e qartë dhe e vendosur ndaj emigracionit, dhe së treti që për problemet ekonomike të jepet më vëmendje zhvillimeve nacionale. Do me thënë çdo kryeqytet të vendosi për këtë gjë. Kjo që e bën edhe më të lehtë për në një rezultat të papritur të fitores të rrymave ekstreme, si të ekstremit majt, ashtu edhe të ekstremit të djathtë, të cilat mund të kompromentojnë
atë që është thelbi i vlerave dhe principeve që ruan ky Bashkim Evropian dhe mund të bëj të infiltroj brenda, domethënë edhe filozofi të tjera që mund të jenë kundër zgjerimit të Bashkimit Evropian, kundër funksionimit të tij, që rrezikonte atë perspektivë që Shqipëria dhe vendet e Ballkanit mund të kishin ndaj Europës. Duket që ngjarjet janë më normale, së fundi gjithë forcat le t'i quajmë të ekstremeve nuk mund të fitojnë sipas parashikimeve dhe anketave që kanë bërë organizatat më serioze të pollen në Europë më shumë se 1/3 e votave, kështu që edhe vendimarrja do të jetë brenda linjave të parashikuara. Por duhet kemi parasysh se ka një retorik që secili justifikon veten e tij. Në shumë raste ka udhëheqës të Europës që mendojnë që ata nuk kanë realizuar vendet e Ballkanit, ne nuk kemi ndonjë paragjykim dhe ky proces është ndaluar sepse ata janë larg atyre standardeve që ne kemi caktuar. Vetë udhëheqësit e Ballkanit duke mos reflektuar ndaj vetes tyre problematikës politike që ka edhe Ballkani sot po përfshihet nga një vale gjerë krizash, ku edhe Shqipëria ka një krizë të rëndë politike, fillojnë dhe justifikojnë që është pikërisht Europa që ka probleme dhe ne i kemi realizuar ato që janë të rëndësishme, por vendimi politik varet nga situata e brendshme. Por a mbetet ky vetëm një justifikim? Sigurisht mbetet një justifikim për të bërë atë retorik me popullin e tyre dhe pa reflektuar atje që është qendra e problematikës. Në këtë kuptim duhet të thuhem që problemet janë shumë reale, janë pikërisht ato problemet të cilat tentojnë që vetë Ballkani Perëndimor mund të rrisi indirekt influencën e fuqive të tjera, sepse pasiguria, destabiliteti, tensionet e tjera bëjnë të mundur futjen e aktorëve të tjerë, jo europian, brenda një zone. Pikërisht, në momentet caktuara krijohet përshtypja sikur janë dy rryma të cilat tashmë tentojnë të ndryshojnë ekuilibrat në Bashkimin Evropian. Është qëndrimi dhe vendimet e Salvinit që ju sapo i përmendët, nga ana tjetër edhe rritja e mundësisë për influencën ruse, pastaj janë disa prej vendeve të rajonit të cilat luajnë me këtë port. Me ndihmën e Beogradit dhe Rusisë, të cilat gjithmonë përmendin se faktori rus mbetet një indikator i rëndësishëm dhe mund të jetë edhe decisiv për mbajtjen ose jo qëndrimeve pro dhe kundër Europës. Unë e kuptoj edhe kjo është vërtet një analizë drejt nga ana juaj. Aty Rusia do të provojë veten e saj dhe do të fitojë karrigen e një fuqie ndërkombëtare ku pjesë e këtij plani është edhe Ballkani. Lindja e Mesme pati rezultatet e caktuara, tani po ka shtuar gjithë presionin në Ballkan për arsye sepse vlerëson edhe ato traditat, kulturën, fenë e përbashkët që ka me disa vende, po dhe influencën e parë që ka patur gjatë luftës së ftohtë. Dhe duken tendensat e Rusisë që nuk janë vetëm tashmë në Ballkan, po shtrihen deri në Amerikën Qendrore, në Venezuela, prezenca e saj që po krijon një vast të re tensioni. Çështja është që vendet e Ballkanit duhet të kenë parasysh një gjë. Nuk mund të bëjnë vetëm Rusinë përgjegjëse për integrimin e tyre, sepse prezenca e saj do të jetë. Kemi një situatë shumë pozitive që arkitektura e sigurisë europiane tashmë është siguruar, për arsye se Mali i Zi është futur në NATO, Shqipëria është pjesë e saj dhe duke folur për Shqipërinë flasim për gjithë shqiptarët që jetojnë në hapësirat e 4 shteteve, kemi Maqedoninë që së shpejti do të bëhet antar i NATO-s dhe duke vazhduar deri në Turqi, që e mbyll të gjithë rajonin e Europës nga influenca direkte në rritje e Rusisë. Pse? Sepse Rusia kërkon jo një prezencë të vogël, po kërkon kontrollin mbi këto hapësirat europiane shumë strategjike, siç është Adriatiku, siç është Mesdheu dhe Joni. Në këtë kuptim, këtu është bërë një hap shumë përpara dhe ajo që ka mbetur është shfrytëzimi i atyre problematikave të mbetura, siç është Kosova ose Bosnia-Hercegovina, për të mbyllur të gjithë këtë mozaik e Ballkanit. Ka shtuar atë influencën e saj, për arsye se dhe disa vende, si Serbia, përpiqen të luajnë me dy porta. Nga një anë kërkojnë të bëjnë presion e Europës për një proces më të
avancuar më të integrimi që kanë aspirat. Po, e nga ana tjetër bëjnë lidhje me Rusin për të thënë që ne nuk do pranojmë kur kushtet e boshtit euroatlantik, nuk do futemi kur në NATO, pavarësisht se kërkojmë një integrim europian dhe kjo për arsye sepse gjeografikisht ne bëjmë pjesë në Ballkanin Perëndimor dhe në Europë, po ne lidhjet me juaj do t'i mbajmë shumë të forta dhe kam provuar këtë që nga mos dhënien e të drejtës për t'ju bashkuar Bashkimit Evropian për vënien e sanksioneve për situatën në Ukrainë ku serbët kanë refuzuar. Tani, në këtë kuptim merr edhe kuptim më të plotë të samiti Berlinit, sepse janë vende të cilat mendojnë të futen në Europë. Dhe kjo është familja europiane. Domethënë, kur futesh në një familje, do futesh duke respektuar rregullat. Rregullat e asaj shtëpie. Nuk mund të flasësh për shtete të tjera kur ti kërkon që të futesh e të bëhesh pjesë e një familje, kjo familja europiane. Dhe për fund, në sekondat e fundit jemi tryeza si kjo e sotmja, ku liderët e Ballkanit dhe rajonit përballen me njëri tjetrin duke parë gabimet, sukseset, progreset ndoshta të njëri tjetrit. A do të jetë ky një mesazh i rëndësishëm për secilën prej palëve, sidomos për Shqipërinë dhe situatën aktuale ku ajo ndodhet? Nuk besoj, sepse liderët e Ballkanit janë mësuar me këtë, po të kishin reflektuar nuk për 25 vjet do kishin bërë ndryshime. Këto janë më tepër të rëndësishme këto takime dhe samite për t'ju mundësuar aty të vazhdojnë bashkëbisedimet që kanë nisur. Dhe këtu i pam, edhe ju vetë në kronikat tuaj e thanë që zonja Mogherini vazhdoi që të bënte takimet midis Serbisë, Kosovës, duke takuar domethënë presidentët e këtyre dy shteteve, për të mundësuar që edhe ai inicim nga Brukseli, që tashmë duket si shumë i pamundur, ose i pa një rol kryesor nga Brukseli, por nga dy vendet kryesore europiane, të mund të vazhdojë. Domethënë, reflektimi këtyre është më tepër mundësia për të kontaktuar, reflektuar dhe për të bërë ato zgjidhje nga skenar të ndryshëm që janë prezent sot. Zotin Esho, unë ju falenderoj shumë për analizën tuaj sot. Faleminderit ju. Të nderuar shikues, do t'jemi drejt për drejt në këto momente, mbërrinat dhe trupi i pajeti nëntetare Zarife Hasani. Avioni tashmë po mbërrin dhe për pak momente do të kemi edhe pamje të drejt për drejt, ja të kemi në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit. Ajo po pritet në lot në sy nga familjar të afërm dhe koleg, të cilët tashmë po e presin edhe në shenjë nderimi trupin e saj të pajet. Nëntetarja Hasani u shpall këtë të jetë edhe dëshmore e dheut. Ajo ka humbur jetën 3 ditë më parë në bazën ushtarake të NATO-s në Letoni, gjatë një stërvitje ushtarake. Trupi nëntetares u nis drejt Shqipërisë, pikërisht për të ardhur ditën e sotme dhe për të përmbyllur edhe ceremonialin dhe lamtumirën e fundit për të. Në bazën Kambadazi në Letoni është organizuar gjithashtu një ceremoni lamtumire me pjesëmarrjen e efektivëve nga 10 vendet, pjesë e misionit ku shërbente edhe nëntetarja e cila humbi jetën në Letoni. Këto janë pamje të drejt për drejta të cilat vinë nga ceremoniali edhe një tjetër formaliteti i cili bëhet për t'i dhënë lamtumirën e fundit duke e pritur trupin e saj të pajet në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit, ku tashmë janë familjar, kolegë të saj, por edhe trupa të cilët e presin trupin e saj të pajet. Do të kemi pamje të drejt për drejta për të parë edhe mbërritjen e trupit të pajet të nëntetares Hasani, edhe për ndjekur sigurisht edhe lamtumirën e fundit, të cilën Adheu ja jep sot asaj si një dëshmore e kombit. Tu! Devi piazza! Grande!
Kemi ndjekur disa momente nga ceremonia e nderimit organizuar ditën e sotme nga forcat armatosura për t'i dhënë kështu lamtumirën e fundit edhe nëntetare Zarifa Hasanaj, e cila humbi jetën në një mision të NATO-s në Letoni. Dhe tashmë ditën e sotme jepet lamtumira edhe në stemën e dëshmorës së dheut, një titull të që edhe sot Ministra e Mbrojtjes Olta Xhaçka pak minuta para se t'i jepi lamtumira e fundit. Kjo ishte pritja formale në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit në kryeqytet, ku Zarifa Hasanaj, nëntetaren, e prisnin pikërisht familjarët e saj, miqt, kolegët dhe forcat armatosura, të cilët tashmë do t'japin edhe lamtumirën e fundit në këtë stemë të dëshmores së dheut. Pas emrave të rinj opozitar në parlament, pritet të vinë të ri edhe nga radhët e mazhorancës. Në kryesinë e Partisë Socialiste të shtunën do të zyrtarizohet lista e kandidatëve për kryebashkiak, mes së cilës ka edhe deputetë të cilët lënë mandatin. A2CNN sjell emrat e ri që konfirmojnë marrjen e mandateve. Nga kryesia e PS-së së mërkurës nuk u arrit mbyllja e listës me 61 emrat e kandidatëve për kryebashkiak, pas konsultimit me delegatët e qarqeve që do të bëhen pas ditën e së premtes. Kryesia e PS-së do të mblidhet të shtunën në mëngjes për të zyrtarizuar listën. Mes emrave që do kërkojnë karrigen e kryebashkiakut janë edhe disa deputetë që do krijojnë vakanca në parlament. A2CNN ka mësuar se mandati Pierin Ndreut në Lezhë pritet t'i kalojë Ardiana Jakut, aktualisht zëvendës ministre e shëndetësisë dhe çështjeve sociale, e renditur e 4-ta në listë në zgjedhjet e 2017-s. Burimet thonë se ajo do pranoj mandatin. Në Tiranë, Rakip Suli do garoj për Bashkinë e Kamzës, duke i lënë radhën në listë Elio Hyskës, kreu të fresh. Ky i fundit konfirmoi për A2CNN se do pranoj mandatin. Për Bashkinë e Pogradecit, Ilir Gjakolli i lë vendin Ardit Konomit, ndërsa për Bashkinë e Prenjasit do të lërë mandatin e deputetit Nuri Belba. Lista do zhvendoset duke sjellë në parlament Florence Spahon. Megjithatë, lista është ende e hapur pasi vendimarrja e së shtunës mund të sjellë edhe ndryshime të minutës së fundit. Ndërsa afati i fundit për të regjistruar kandidatët për kryebashkiak skadon më 13 maj, një tjetër afati për deputetët e ardhshëm. Nga momenti që do shpallet vakanca në kuvend, KQZ ka 5 ditë afat për të verifikuar formularet për kandidatët për deputet, e më pas do të thirret mbledhja për të votuar dhënien e mandatit ligjvënësve të rinj të PS-s. Lulzim Basha nga Pogradeci akuzoi kryeministrin Rama se po burgos qytetarët politikisht si në regjimin e kaluar. Nga Pogradeci, Basha deklaroi se në takimin me demokratët mungon deputeti i tyre i zonës, Klevis Balliu, për të cilin gjykata në këto momente është duke vlerësuar masën e sigurisë arrest me burg. Fundi i kësaj situate, tha kryedemokrati, do të vinë në 11 maj në bulevard dhe për këtë ftoi qytetarët të bashkohen në protestë.
Na mungon dikush sot. Na mungon sepse Edi Rama ka vendosur të kthej burgun politik. Na mungon Klevis Balliu, i cili mbahet me urdhër politik vetëm e vetëm sepse qëndroi në krah të qytetarëve që po i dhunonte policia. Unë jam krenar për Klevis Balliun, e di që ju jeni krenar për Klevis Balliun. Dhe mesazhi që ju çon është që të qëndrojmë edhe më fort, edhe më të bashkuar, edhe më të vendosur në krah të njerëzve, në krah të kazës tonë drejt për liri dhe demokraci, dhe ta tregojmë veten, ky është mesazh për gjithë ju në veçanti për rinin e Pokradecit, ta tregojmë veten fuqimisht të shtunën me 11 maj në Tiranë. Kjo kryengritje demokratike ka një qëllim: ta çlirojë Shqipërinë nga qeverisja e lidhur me krimin, ta çlirojë ekonominë nga oligarkët e korrupsioni galopant, përmes kthimit të lirisë numër 1, pa cilën nuk mund të ketë as liri, as mundësi tjera. Pa lirinë e votës nuk ka asnjë liri tjetër, nuk ka mundësi, nuk ka mirëqenie, nuk ka punësim, nuk ka Europë. Kushdo që thot kundërtën, gënjen. Gjykata e lartë në Podgoricë dënoi me 5 vite burg 2 politikanë pro-rus të opozitës malazeze që u përpoqën të rrëzonin qeverinë në tetor të 2016. Ata dhe 12 persona të tjerë u shpallën fajtor për organizimin e një komploti kriminal për përmbysjen e qeverisë. 2 shtetas rus, Eduard Shishmakov dhe Vladimir Popov, të cilët dyshohet të jenë agent sekret të inteligjencës ushtarake ruse, u gjykuan në mungesë. Ata morën edhe dënimin më të rëndë të 12 dhe 15 vite burg respektivisht. Për 9 të akuzuarit serb, dënimet variojnë nga 18 muaj në 8 vjet. Autoritetet malazeze pretendojnë se nacionalistët serb dhe rus kanë komplotuar për pushtimin e parlamentit gjatë zgjedhjeve parlamentare për të vrarë kryeministrin e atëhershëm Milo Đukanović dhe për të instaluar udhëheqjen pro-ruse. Kremlini ka cilësuar pretendimet si absurde dhe mohon që mekanizmat shtetëror rus të jenë të përfshirë. Korea e Veriut rrit intensitetin e testimeve ushtarake në rajon. Autoritetet në jug njoftuan se regjimi komunist ka lëshuar të paktën një raketë të pa identifikuar. Lëshimi i saj ka ndodhur gjatë pasdites në pjesën perëndimore të vendit dhe vjen rreth një javë pasi Korea e Veriut testoi disa sisteme armësh të reja, testimet e para të këtij lloji të cilat u kryen që prej vitit 2017. Këtyre pretendimeve u është përgjigjur media shtetërore, e cila raporton se lëshimi i raketave ishte pjesë e një stërvitje që kishte në thelb kontrollin e aftësive operative. Shohim dhe të rejat në sport. Liverpooli do të luajë kundër Tottenhamit në finalen e Champions League për vitin 2019, pas fitores ndaj Ajaxit 3-2. Tottenham në finalen e Champions është fryti i punës së madhe të 5 viteve të fundit. Ishin fjalët e trajnerit Pochettino, i cili tregon pas ndeshjes se finalja e 1 qershorit do të jetë si fundi me trajnerin Spurs, ndërsa trajneri Ten Hag është i pikëlluar nga fundi i këtij takimi. Emocionet jashtëzakonshme për Mauricio Pochettinon në fundin e sfidës që tregon se ky është fruti një pune të gjatë të Tottenham. Trajneri i Argjentinas zbulon gjithashtu se finalja e Champions do të jetë ndeshja e fundit në krye të Spurs. I learned a sentence here that is no pain no gain. Mësova një shprehje që thotë se nuk ka përfitime pa dhimbje. Dhe është e mahnitshme, sepse për të gjitha përpjekjet tona në 5 vite, vetëm sot mund ta kuptoj kënaqësinë. Këto 5 vite ja kanë vlejtur. Mendoj për të 3 golat e Mouras, 3 gola. Nëse lojtarët tanë janë heronj, ai është një super hero. Ishte një natë fantastike për të. Po, do të largohem nga Tottenham, ndoshta edhe nëse nuk e fitojmë Championsin. I shkatruar emocionalisht, trajneri që riktheu shkëlqimin e Ajax, Erik Ten Hag, e ka të vështirë të gjejë fjalë për të përshkruar dhimbjen, por është krenar të shohë se si futbollistët e tij arritën këtë nivel. Ja, soms is voetbal heel mooi,
Maar soms is voetbal ook ontzettend vreed. Shpesh futbolli është shumë i bukur, por shpesh është edhe shumë mizor. Dhe ne po përjetojmë eksperiencën më mizore tani. Është vërtet e vështirë, por duhet ta pranojmë, duhet ta kalojmë. Nuk është e lehtë, por s'kemi zgjidhje tjetër. Sigurisht që bëm gabime. Kur kurëson të tillë ndeshje 2-0 duhet ta mbyllësh me fitore, por ne se bëm. Përtej kësaj jam jashtëzakonisht krenar për këta lojtarë dhe për atë çfarë dhuruan. Të shija këta lojtarë se si rriteshin ishte një nga ndjesitë më të bukura. En dat hebben we niet gedaan, maar all over. Ne kemi ardhur në fund të kësaj hapësire informative. Për të rejat dhe zhvillimet e minutave dhe orëve të fundit, na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale, në Facebook dhe Instagram dhe faqen tonë të webit a2cnn.com. Unë ju falenderoj për vëmendjen e treguar, bashkë ndajemi këtu për sot. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.